Përshëndetje nderuar televizionistë, jemi në edicionin informativ këtu në News 24, do të jemi tani më gjerësisht me informacionet e fundit. Shqipëria debuton sot në mbrëmje në Euro 2024 ku në Dortmund sfidojnë kampionët në fuqi Italinë. Në letër duket një ndeshje pa shumë histori, por kuqezin besojnë në një rezultat pozitiv. Silvinho dhe Spalletti kanë pak dyshime në lidhje me formacionet zyrtare, ndërsa atmosfera pritet të jetë fantastike ku në stadium. Parashikohen të jenë afro 50.000 tifoz shqiptar. Në letër, Itali-Shqipëri është një sfidë që nuk ka histori, me azzurrët që shihen si favorit absolut, ku një sukses i tyre vlerësohet me koeficientin 1.33. Fundja janë ata kampionët në fuqi, por futbolli nuk është një shkencë eksakte. Historia na ka vërtetuar se gjithçka mund të ndodhë. Pa presionin e një përfaqësueseje si Italia, Shqipëria nuk zbret në fushë dorëzuar. Përkundrazi, ekipi Silvinhos është i karikuar në maksimum, në top form dhe të vetëdijshëm se nga pas kanë miliona tifoz shqiptar që besojnë se ky ekip, ky grup mund të ndalë Italinë e Spalletit, mund të bëjnë rezultat. Në konferencën për shtyp, Silvinho foli me respekt për Italinë, por u shpreh gjithashtu i bindur se ekipi i tij mund të marrë pikë. Në mendjen e tij, tekniku brazilian ka projektuar formacionin anti-azzurr, e shqetëson vetëm Porta, ndërsa pritet të luajë me formacionin e tij tip 4-2-3-1. I qartë në lidhje me formacionin është dhe Luciano Spalletti, për më tepër që arriti të rikuperojë në kohë lojtarë si Barella dhe Fratesi. Me të njëjtën skem si Silvinho, faza ofensive e Italisë pritet të formohet nga Chiesa, Fratesi, Pellegrini në mbështetje të Scamacca. Atmosfera në Dortmund pritet të jetë elektrizuese ku në Iduna Park pritet të jenë afro 50.000 tifoz kuqezi për të mbështetur ekipin e Silvinhos kundër kësaj tabuje të madhe Italisë, skuadër që në 4 përballje kemi psuar 4 humbje. Shqipëria është gati për debutimin evropian me Silvinho dhe Gjimshitin që vlerësuan përfaqësuesen azzurre, por në të njëjtën kohë theksuan se zbresin fush pa frikë dhe me një objektiv të qartë, të marrin pikë. Në një grup ferri, por mrekullit do futboll ndodhin. Të gjithë tifozët kuqezi kryzojnë gishta që ky të jetë rasti i Shqipërisë, pasi kundër më të mëdhenjve në botë kërkohet një e tillë, një mrekulli e vërtetë. Beson shumë Silvinho dhe djemt e tij, besojnë se ky është momenti i duhur për të kaluar në një tjetër nivel. Tekniku kuqezi në konferencë për shtyp nuk e fshehu gëzimin për faktin që ndodhet këtu në Euro 2024 për të sfiduar më të mëdhenjtë e futbollit. Jam i lumtur që jam këtu. Çdo gjë ka qenë e vështirë. Për mua është nder të jem këtu. Ne jemi në një grup të vështirë. Në vigjilin të sfidës kundër Italisë, Silvinho vlerësoi përfaqësuesin azzurre, por theksoi se ekipi i tij zbret në fush për rezultat, për të marrë pikë. Italia është top skuadër. Ne do synojmë të dalim me pikë. E dim që ata kur futen në fush do të futen përfitore dhe natyrisht për të triumfuar në këtë kompeticion. E dim se çfarë ndeshje na pret. Ne do të shkojmë dhe do të luftojmë për secilën pikë. Është një garë e vështirë, nuk është e lehtë. Çdo gjë mund të ndodhë. Ne do provojmë. Në krah të trajnerit, kapiteni Berat Gjimshiti ishte i qartë se theksohej se kjo është një sfidë shumë e rëndësishme, e cila mund të vendosë jo pak mbi fazat e grupit. Sigurisht që jam tre ndeshje rëndësishme, pse që çdo ndeshje është e vështirë dhe e rëndësishme, po sigurisht që ajo që thua ti mund ta jep një rrugtim, ta ndryshon rrugtimin, besoj që mund të jep edhe vetbesim nëse fillon me këmbën e mbarë siç thojmë ne. Besoj që mund të jetë një ndihmë shtesë, motivues dhe besoj që mund të ndryshojnë gjërat në këto kualifikime, në këto grupe. Ndeshjen e parë debutuese ndaj Shqipërisë, por të vetëdijshëm se kjo është një sfidë që duhet fituar. Spalletti dhe mbi të gjitha Donnarumma folën me respekt për kuqezinë në konferencën për shtyp. Nëse Shqipëria ndërron, për Italinë sfida ndaj kuqezinëve është një ndeshje ku 3 pikë janë detyrim, një ndeshje zjarri ku mund të digjen nëse nuk arrin maksimumin. Ndryshe nga perceptimi i mediave, Luciano Spalletti u shfaq i qetë, i kënaqur me gjendjen e ekipit. Non è un'emozione tossica. Sigurisht që ka emocione ku luajnë ndeshje të këtij niveli, por nuk janë emocione toksike. Janë emocione pozitive dhe të bukura, të cilat për më tepër bëjnë këtë stadium të duket i mrekullueshëm. Spalletti dha fund dyshimeve duke konfirmuar rikuperimin e Barellas. Ai është rikuperuar, por do të shohim nëse ia del të mbyll të gjithë stërvitjen dhe më pas të kuptojmë nëse do të jetë në fush nga minuta e parë. Presim në fush ndesh Shqipërisë të shohë ndeshje më të mirë se sa ato dy të fundit. Punojmë çdo ditë së bashku dhe shpresojmë që të vendosim në praktik të gjithë ato që kemi punuar në stërvitje. I qartë për atë që e pret në këtë sfidë u shfaq kapiteni Donnarumma, i cili foli me respekt për Shqipërinë duke cilësuar një rival të rrezikshëm. Kjo është sfida më e rrezikshme, pasi jemi në një grup të vështirë dhe nuk mund të gabojmë në debutim.
Ata janë të shpejt, ka një lojë të bukur dhe nuk mund të luash me 78%, por duhet të japësh 100%. Ne mendojmë deshet me radhë, ndaj duhet fituar për të hedhur një hap drejt kualifikimit. Shqipëria ka individ shumë të fortë dhe duhet të jemi të vëmendshëm dhe të mos krijojmë hapësira, pasi dinë të godasin keq me kundërsulm. Në konferencë për shtyp, kapiteni Donnarumma theksoi se Italia duhet të jetë e kujdesshme në fushë, të mos zgjaten shumë, duhet të jenë të qetë pasi një ndeshje e tillë mund fitohet edhe në minutën e fundit. Fitoria ndaj Shqipërisë është e detyrueshme, theksoi ndër të tjera portieri Azzurr. Ndaj Italisë, legionarët kuqezi luajnë për kombin, por në të njëjtën kohë edhe për karrierën e tyre. Të vetëdijshëm se janë në sytë të gjithë botës. Në Dortmund pritet të jenë agjent të ndryshëm mbi të gjitha nga Italia, ku i vëzhguari special është Armando Broja, të paktën për emisarët e Milanit. Legionarët kuqezi janë në kërkim të një mrekullie. Ndaj Italisë mund të mos mjaftojë vetëm zemra dhe dëshira, por kjo është sfida më e rëndësishme e kuqezive në Europian, një ndeshje që pritet të thotë shumë mbi rrugtimin e tyre në Euro 2024. Sot në Dortmund pritet një atmosferë fantastike, pritet një lumë vërtet kuqezi, por në shkallët e Iduna Park nuk do të ketë vetëm tifoz, por dhe agjente menaxher të ndryshëm nga e gjithë bota. Djem de Silvinius, pjesa tyre me madhe do t'jen të vëzhguarit special, në një kohë kur të shumët janë lojtarët kuqezi që pritet të ndryshojnë destinacion gjatë verës. Një prej tyre është pa diskutim dhe Armando Broja, një nga lojtarët më të kërkuar në mercato. Sky Sport bën me dije se përfaqësues të Milan do të jenë të pranishëm në stadium, për të ndjekur nga pranë një nga objektivat e tyre në këtë mercato vere. Broja mbetet plani B i Milanit nëse dështon pista zirkse, por sipas Sky Sport nuk përjashtohet opsioni që Ibra dhe pjesa tjetër e stafit drejtues të bëjnë dhe dy blerje për fazën ofensive. Për këtë arsye do të jenë të pranishëm në Iduna Park për të parë live potencialin e bomberit kuqezi. Media prestigjioze Reuters ka bërë një shkrim kushtuar ndeshjes Shqipëri-Itali në Europian. Azzurrët synojnë që të jenë të suksesshëm, por duhet bëjnë kujdes pasi kuqezint mund të bëjnë keq. Shqipëria është gati për premierën e Europianit aty ku do të kërkojë të lërë gjurmë ndaj kundërshtarëve si Italia, Spanja dhe Kroacia. Të shtunën kuqezint do të përballen në Dortmund me Azzurrët, sfidë kjo shumë e rëndësishme për fatet e të dyja skuadrave. Pikërisht rreth kësaj betaje ka shkruar agjencia Reuters duke analizuar të dyja skuadrat. Skuadra e Luciano Spallettit po përballet me një ekip të mbushur me shumë lojtarë të njohur, pasi shumë prej tyre luajnë me klubin e Italisë. Silvinho ishte një nga asistentët e Roberto Mancinit kur drejtonte Interin dhe braziliani, si shumë të tjerë në skuadrën shqiptare dhe në përgjithësi flet italisht, kështu që nuk do të ketë shumë sekrete brenda dhe jashtë fushës. Me Italinë që po lufton sërish për të gjetur një golashënues, Gianluca Scamacca duket se do të jetë lojtari i ngarkuar për të gjetur rritën edhe ndaj Shqipërisë. Ai do të përballet me kolegun e tij nga Atalanta Berazim Shiti. Të dy ndihmuan Atalantën të fitonte trofeun e parë evropian vetëm pak javë më parë në finalen e Europa League kundër Bayer Leverkusen. Por këtë herë ata gjen veten si rival në Europian, shkruan në Reuters. Itali-Shqipëri do të gjykohet nga Gjermani-Zvajër në stadiumin Signal Iduna Park, që do të jetë i mbushur me tifoz. Një shkëlqen në debutim duke siguruar një fitore të thellë 5-1 përballë Skocisë. Trajneri Nagelsmann shijon këtë fitore, por theksoi se ky është vetëm fillimi, duke treguar qartë se objektivi i tyre është i shkojnë deri në fund këtij turneu. Pancera shtypin Skocinë në premierën e tyre në Europian, një fitore me manita që i jep Gjermanisë më shumë besim në këtë turne që zhvillohet në shtëpinë e tyre. Ekipi Nagelsmann ishte i papërmbajtshëm, duke dominuar rivalin e tyre në çdo aspekt. Brenda 20 minutash realizuan dy goja të shprehtë me Virt dhe Muziala. Skocezët mbetën me 10 lojtarë, ndërsa në fundin e pjesës së parë ishte Kai Havertz nga pika e bardhë dhe penaltisë që dërgoi shifrat në 3-0. Në fraksionin e dytë Phil Gryg dërgoi shifrat në 4-0, ndërsa Rudiger më pas devijoi topin në portën e tij, duke ngushtuar rezultatin në 4-1. Në fund e mret çansi gloi shifrat përfundimtare në 5-1. Paraqitja e ekipit kënaq dhe Julian Nagelsmann, por për trajnerin e Gjermanisë, ky është vetëm fillimi. 20 minuta të parë ishin impresionuese. Hodhën në fushë shumë fuqi, bën pressing dhe ishim të përqendruar deri në fund. Ishte një fillim optimal, por ky është vetëm hapi i parë, theksoi Julian Nagelsmann. Ndrojmë temën e informacioneve tona, ambasada amerikane në Tiranë ritheksonë qëndrimin e saj se nuk bashkëpunon me personat shpalur në ngrata. Duke jo përgjigjur interesimit News 24, lidhur me vendimin e gjukatës së apelit për t'i kthyer vulën e PD-s ish-kryeministrit Berisha, ambasada amerikane këshillon edhe faktorët e tjerë politik në vend që të shqyrtojnë me kujdes se si punojnë me personat të sankcionuar nga SBA.
Tre ditë pasi gjykata e apelit vendosi t'i kthej vulën e Partisë Demokratike ish kryeministrit Sali Berisha, i sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara, ambasada amerikane në Tiranë ritheksoi qëndrimin e saj se nuk bashkëpunon me persona të shpallur non grata. Duke u përgjigjur interesimit të News 24, ambasada amerikane këshillon edhe faktorët e tjerë politik në vend që të shqyrtojnë me kujdes se si punojnë me persona të sankcionuar nga SBA. Pozicioni ynë në lidhje me individët e shpallur non grata mbetet i pandryshuar. Ne nuk angazhohemi me persona të shpallur sipas autoritetit të sankcioneve të SBA dhe të gjithë duhet të shqyrtojnë me kujdes se si punojnë me individ të shpallur nga SBA. Angazhimet tona me aktorët politik do të mbështeten fort tek përkushtimi që ndajmë ndaj së ardhmes euroatlantike të Shqipërisë, përfshi sundimin e ligjit dhe luftën kundër korrupsionit. Siç ka vërejtur presidenti Biden në mënyrë të përsëritur, lufta kundër korrupsionit është një çështje sigurisë kombëtare për Shtetet e Bashkuara. Departamenti Amerikan i Shtetit njoftoi në maj të vitit 2021 ndalimin e hyrjes në territorin e Shteteve të Bashkuara për ish kryeministrin Sali Berisha dhe familjen e tij për shkak të akteve të rënda të korrupsionit dhe minimit të demokracisë. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken vendosi të ndaloj hyrjen e Zotit Berisha në SBA si një ish zyrtar i përfshirë në korrupsion në shkallë të lartë me veprime korruptive si shpërdorimi fondeve publike dhe ndërhyrje në proceset publike, duke përfshirë përdorimin e pushtetit për përfitime vetjake dhe për të pasuruar aleatët politik dhe antarët e familjes në kurrizë të besimit të publikut shqiptar tek institucionet qeverisë dhe zyrtarët publik. Pasi gjykata e apelit ia dha vulën dhe logon e PD-s Sali Berishës, Lulzim Basha deklaroi se do të bëjë rekurs në gjykatën e lartë. Ai nuk e përjashtoi gjithashtu mundësinë e krijimit të një force të re politike, teksa tha se do të shfrytëzojë çdo mundësi që jep kodi zgjedhor. Lulzim Basha do të bëjë rekurs në gjykatën e lartë për të kundështuar vendimin e apelit që i dha vulën e Partisë Demokratike Sali Berishës. Këtë vendim Basha e mori pas një mbledhje me strukturat e grupimit që ai drejton, ndërsa e cilësoi vendimin e apelit si të padrejtë. Rekursi bëhet sepse është bindja e thellë edhe profesionale juridike, edhe e gjithë përfaqësuesve tanë, që vendimi 11 qershorit është një vendim jo thjesht i padrejtë, por tërësisht i padrejtë dhe i pabazuar. Sigurisht do të presim zbardhjen e vendimit dhe do të bëjmë rekurs në drejtësi për të mos lejuar që në këtë vend të triumfojë padrejtësia. Basha nuk përjashtoi mundësinë e krijimit të një partie të re dhe tha se do të shfrytëzojë çdo hapësirë që i jep kodi zgjedhor për të paraqitur alternativën e tij përpara shqiptarëve. Të gjitha opsionet dhe mundësitë që jep kodi zgjedhor janë në tavolinë. Shpresa jon, urimi ynë është që alternativa jon, e cila nuk merret me cicmicet ku don ta fus dhe don ta mbaj Edi Rama debatin publik, po merret me hallet dhe problemet e shqiptarëve, të garoj me logon e Partisë Demokratike të Shqipërisë. Nëse kjo na pamundsohet, sigurisht çdo opsion tjetër i kodit zgjedhor, sepse siç u thash, ne në çdo rast do të jemi në zgjedhje. Basha u shprehi bindur se Sali Berisha nuk do të mundet dot të fitojë zgjedhjet dhe të realizojë ndryshimin që kërkon shumica e shqiptarëve, pasi Edi Rama po e përdor atë si gogolin që do të mbledh votat. Sipas Bashës, ish kryeministri Berisha vendosi interesin e tij personal mbi ato të demokratëve, edhe pse edhe vetë ka të qartë se nuk e mund dot Edi Ramën. Mbledhja e parë e Komisionit Posaçëm Parlamentar për Reformat dhe Antikorrupsionin u zhvillua me prezencën e përfaqësuesve të mazhorancës. Opozita, siç kishte paralajmëruar, e bojkotoi atë. Por kreu i komisionit, socialisti Fatmir Xhafaj, tha se ka bindje se puna do të jetë gjithë përfshirëse. Komisioni Posaçëm Parlamentar për Reformat dhe Antikorrupsionin u mbledh për herë të parë. Komisioni do të përqendrohet në tre grupe të veçanta: mirëqeverisjen, antikorrupsionin dhe sundimin e ligjit. Në mbledhjen e konstituimit, sikundër ishte paralajmëruar, mungonin deputetët e opozitës, gjë që për të cilën kryetare e kuvendit Lindita Nikolla shprehu keqardhje. Ky komision ka një mision të rëndësishëm kombëtar. Ky mision është i lidhur me përgjegjësitë që kuvendi i ka ngarkuar për të kontribuar në kurorëzimin e antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Duke qenë se ky është një komision gjithëpërfshirës, do doja të shpreha edhe unë keqardhjen që kolegët e opozitës nuk janë sot prezent. Por jam e bindur që do të marrin përgjegjësitë e tyre para qytetarëve, votuesve dhe Shqipërisë edhe si antar të këtij komisioni. Kryetari i Komisionit Socialisti Fatmir Xhafaj, tek mungesa e opozitës hoqi një paralelizëm.
Me të njëjtën sjellje të deputetëve të Pakicës në Komisionin e Posaçëm të Ndryshimeve Kushtetuese në funksion të reformës në drejtësi. Opozita edhe atëherë në 2014-ën megjithëse e kishte votuar ngritjen e atij komisioni, nuk mori pjesë në mbledhjen e parë për konstituimin e Komisionit Posaçëm për Reformën në Drejtësi dhe në disa mbledhje në vazhdim. Reflektuan me vones dhe u përfshin më pas në komision. Koha tregoi që kolegët tanë të opozitës gabuan atëherë. Dhe kjo i kushtoi shumë politikisht dhe elektoralisht. Ministre për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiropali tha se vazhdimësia drejt integrimit evropian do të kërkojë plotësimin e reformave, sipas asaj një nga sfidat kryesore lidhet me domosdoshmërinë për plotësimin e reformave, siç është reforma në drejtësi dhe reforma në administratën publike. Do të ndjekim tani inspektimin e rrugës Grigor Cilka në njësinë bashkiake numër 2 në kryeqytet, inspektimin nga kryebashkiaku Veliej. Panevojshëm, sidomos për ata që në fakt e kanë më kollaj të marrin rrugët dytësore për të shkuar në shtëpi. Dje qeveria kaloi një ligj shumë të rëndësishëm, ligji i cili na mundson që njësitë administrative të lehtësojnë procedurat, sidomos në zonat rurale, kur vjen puna tek një papafingo, kur vjen puna tek një çati për të mbyllur, tek një veshje me sistem kapot, tek muret mbajtëse, tek muret rrethuese, pra punë tipike të fshatit e të katunit, që deri dje duhet shkonim ke bashkia e madhe, duhet bënim procedura dhe duhet merrim arkitekt, shkonde më shumë arkitekti se sa çatia. Kështu që më vjen mirë që ky nonsens me dashamirësinë e vullnetin e kryeministit dhe shumicës tonë në qeveri mori udh. Kjo nuk do thotë që duhet abuzu, kjo do thotë që thjesht duhet ta lehtësojmë jetën e robit edhe mos i bëjmë të sprintin në përgjithë institucionet e me arkitekte me aplikime, ndërkohë që kjo bëhet një procedurë shumë e thjeshtë. Ftesa për gjithë qytetarët është vazhdojmë të bashkëpunim, ne duam që tani janë këto punë të vogla, punë të mëdha kemi kry. Na kanë gjelë teatri, kopshi botanik, një dy terminali tjetër, një dy gjëra të vogla, po tani janë këto punët e sistemit kapilar në Prilagje. Pra që lidh një njësi me një njësi. Deri dje duket sigurisht e fundi botës në ndarjen mes zonës rurale dhe zonës urbane. Kur bëhet rruga në Zallbastar, kur bëhet rruga në Krab, kur bëhet rruga në Zallherë, atëherë fillon dhe zona rurale thot po i marrë të mirat e qytetit, duke ruajtur traditën time dhe duke ruajtur kushtet e jetesës në një zonë të jashtëzakonshme. Tani, ne pam që na ndodhi me ndërtimet pa leje. Ndodhi tërmeti dhe po të shikosh gjithë erozioni dhe gjithë toka që mori për para ndërtimet të bëra në mënyrë jo teknikisht rregullta, pra të bërë me mjetë rrethanore dhe me ato kushtet e viteve 90, na dha një çmim shumë klart. Kështu që tani që procedurat janë lehtësuar, nuk ka nevojë të bëjmë eksperimente dhe sidomos ku shohim që ka toka me erozion, janë prej, ku kemi qenë vetë që ka qenë gjithë me plepa dhe me vreshta. Ti e shikon që toka e varfruar nga natyra, e prerë pemët, prerë vreshtat, sigurisht që ajo fillon dhe të çdon. Ndaj të na duhet kujdes edhe sa herë që të kemi raste të tilla, edhe jo vetëm sot që është diell, por edhe kur të vinë shirat të kemi probleme, na duhet që të alertojmë emergjencat civile dhe pastaj pjesën e betonimit edhe të fortifikimit do ta bëj bashkia ku janë rrugët, sigurisht do ndihmojmë dhe qytetarët. Ne kemi hap tani një thirrje që vlen edhe për qytet, vlen edhe për fshat. Sidomos kur janë ndërtesa me disa familje, kush ka sistem kapot, kush ka një nevojë për një ashensor, kush ka nevojë për panele diellore, bashkia paguan gjysmën dhe gjithmonë del më shumë se gjysma se paguan edhe për ata me ndihmë ekonomike dhe për ata me pension. Kështu që dhe kur ka pallate të vogla, sidomos ke njësia 2 që ka pafund të kohës gjaxhit, që kanë vërtet nevojë për një ndërhyrje, është gjuna, ne kemi buxhetin për mbi 200 pallate. S'kemi mbaruar as gjysmë, kështu që kemi vend për më shumë, kështu duhen inkurajuar që të bëhet jo vetëm infrastruktura moderne në nivel horizontal, por edhe në nivel vertikal. Po çikosh janë të njëjtat shtëpi, kanë komplet vlerë tjetër, kur shikon rrugën e asfaltuar, sistemuar, rrjetin e ujësjellësit, energjisë komplet nën tokë, kur shikon ndriçimin LED dhe kur bëhet dhe fasada, pastaj shtohet vlera në mënyrë të jashtëzakonshme 2-3 herë siç e kemi pa në fark për çdo ndërhyrje që kemi bërë. E fundit ne do kemi një fushat të jashtëzakonshme asfaltimesh dhe sistemimesh gjatë verës, kështu që dhe thirrja për banorët është që teksa ata janë me pushime, që shor, korrik, gusht, ne të kemi mundësi që të kemi rrugët më të lira, që të lëvizë me betoniere, me asfalt shtruse, kështu që do të tregojmë çik mirëkuptim që vera do jetë komplet kantier. Se është momenti më i mirë për të hap kanale, për të mbyll punime, për të punuar me mjete të rënda kur njerëzit janë fakt me pushime. Që kur të kthehen pastaj nga pushimet, gjithë ata që kanë punuar në verë, të kenë çfarë tregojnë, ata gjejnë lagjin e tyre, mahallin e tyre shumë më mirë se ç'gjeta. Kështu që faleminderit.
Ndoshim inspektimin e rrugës Grigor Cilka në kryeqytet, njësi numër 2 nga kryebashkiaku Velie, do të shkëputemi tani për një hapësir publicitar, rikthehemi pas pak. Rikthehemi në studio, shohim tani të tjera zhvillime. Gjykata e apelit posaçëm do të shpallë më 25 qershor verdiktin final për Fredi Belerin, kryetarin e zgjedhur të bashkisë së Imarës, i dënuar nga shkalla e parë për korrupsion në zgjedhje. I sapo votuar si deputet në Parlamentin Evropian, Fredi Beleri tha se u arrestua me urdhër të Edi Ramës. Gjykata e apelit të posaçëm do të shpallë më 25 qershor verdiktin final për Fredi Belerin, kryetarin e zgjedhur të bashkisë së Imarës, dhe të pandehurin tjetër, Pandeli Kokaveshi, të dënuar nga shkalla e parë për korrupsion në zgjedhje. Pasi kërkoi përjashtimin e gjyqtarit Daniela Shirka për një anshmëri, avokatja e Belerit, Klodiana Gjyzari, këmbguli që ai të shpallet i pafajshëm, pasi nuk provohet se ekziston fakti penal. Sipas saj, provat janë të manipuluara dhe përgjimet janë tërësisht të palishme. I sa po votuar si deputet në Parlamentin Evropian, Fredi Beleri tha se u arrestua me urdhër të Edi Ramës. Në emër të kryeministrit jam arrestuar dhe provat janë manipuluar. Unë ndërgjegjen e kam të qetë sepse nuk kam kryer asnjë krim. Kur të shpallni vendimin, ta keni të qetë ndërgjegjen tuaj. Edhe i pandehuri Pandeli Kokaveshi kërkoi pafajsi, teksa përmes avokatit foli për provat të marra në mënyrë të palishme. Sfak argumentoi se vendimi i gjykatës së posaçme duhet të mbetet në fuqi, pasi ka prova që sipas prokurorëve dëshmojnë se dy të pandehurit kanë kryer korrupsion zgjedhor. Beleri është dënuar me 2 vite burg, ndërsa Kokaveshi me shërbim prove, pasi i pari premtoi dhe i dyti pagoi shumën prej 40.000 lekësh për 8 vota. Aktivistja e majt italiane, e cila u zgjodh eurodeputete të dielën për zgjedhjet e Parlamentit Evropian, u lirua nga arresti shtëpiak në Budapest. Iliria Salis ka qëndruar më shumë se një vit në arrest shtëpie pas dhunës që ushtroi ndaj një aktivisti të ekstremit të djathtë. Aktivistja antifashiste italiane Ilaria Salis u lirua nga arresti shtëpiak në Budapest pasi u zgjodh antare e Parlamentit Evropian në fundjavë, tha avokati i saj për Reuters të premten. Antarët e Parlamentit Evropian kanë imunitet të fort ligjor nga ndjekja penale, edhe nëse akuzat kanë të bëjnë me vepra të kryera përpara zgjedhjes së tyre. Mësuesja 39-vjeçare u akuzua vitin e kaluar në Hungari për pjesëmarrje në sulmet e një grupi antifashist ndaj njerëzve që ata i konsideronin si aktivist të së djathtës ekstreme. Salis dhe familje saj kanë thënë se ajo ishte pafajshme. Gjykata rajonale e Budapestit do t'i kërkojë Parlamentit Evropian të pezulloj imunitetin e Salis pasi ajo akuzohet për krime të dhunshme dhe çështja e saj është në vazhdim, tha gjykata në një deklaratë të premten. Salis është mbajtur në Hungari për më shumë se një vit, çka detyroi Aleancën Italiane të gjelbër dhe të majtë të emëronte atë në mesin e kandidatëve në votimin evropian. Kjo nuk është një pamje vërtet pozitive e demokracisë italiane, tha Gergely Gulik, shefi i shtabit të kryeministrit hungarez Viktor Orban. Salis nuk është dënuar dhe çështja e saj është në pritje. Rasti shkaktoi zemërim në Itali në shkurt pasi ajo u çua në gjykatë me këmbë të duar të lidhura dhe një zinxhir rreth belit. Çështja është politikisht e ndjeshme për shkak të lidhjeve të gjata midis kryeministrit të krahut të djathtë të Italisë Giorgia Meloni dhe kryeministrit hungarez Viktor Orban. Sërish protest para bashkisë së Tiranës, me molotove, goma të djegura, opozita kërkon dorëheqjen e Erjon Veliajt. Për të 12-ën herë, opozita vjen dhe proteston përpara Bashkisë së Tiranës, duke kërkuar dorëheqjen e kryebashkiakut Erjon Veliaj. Kjo protest pati mjaft tensione për shkak se u hodhën molotov, fishek zjarre mbi kokat e punojësve të policisë si dhe tarracën e institucionit, si dhe u dogjën gomat. Protesta nisi me tensione nga protestuesit, të cilët të roqen militar gardin metalik përpara Bashkisë së Tiranës. Policia tentoi të ndalonte protestuesit nga ky aksion i tyre, por këta të fundit ju përgjigjen me molotov. Pasi arritën të largonin gardin metalik, opozitarët hodhën edhe fishek zjarre mbi kokat e punonjësve të policisë, si dhe ndaj godinës së bashkisë. Protestuesi Bashkisë Tiranë do të shkojë aty ku e meritojnë. Djegja e gomave të makinave ishte akti i radhës i protestuesve. Policia kërkoi të ndërhynte për të shuar flakët, duke pasur në mbështetje edhe zjarr fikse.
por kjo lëvizje acaroi protestuesit, të cilët penguan disa herë fikjen e flagëve dhe hodhën vezë ndaj efektivëve. Gjatë këtyre përplasjeve ndërhyn edhe deputetët e Partisë Demokratike, të cilët i kërkonin policisë të mos pengonte aktet e opozitës. Dhe kur thirrja e tyre nuk u dëgjua, Gazmend Bardhi, Bledion Ballbati, Klevis Balliu patën një përplasje me punonjësit e policisë. Këta të fundit hodhën edhe spraj lotësjellës ndaj eksponentëve të PD-s. Në këtë moment, mes Bardhit, Ballbatit dhe drejtuesve të policisë së Tiranës, Tonin Vocaj dhe Rebania Upi, pati edhe përplasje verbale. Belind Këlliçi paralajmëroi drejtuesit e policisë së shtetit se nuk duhet të provokojnë protestuesit. Antari i kryesisë së Partisë Demokratike kërkoi dorëheqjen e Veliajt, pasi sipas tij, dosja PSD-s dhe inceneratori i Tiranës janë prova që ecojnë atë në burg. Sipas informacioneve, policia ka shoqëruar 5 persona, një prej të cilëve është arrestuar. Dyshohet se mund të jetë i njëjti që hodhi Molotovin gjatë protestës. Protesta e radhës së opozitës u lajmërua të premten e javës së ardhshme në orën 11. Ndrojmë temën e informacioneve tona. Një zjarr i madh përfshiu pas ditën e së premtes tregun e rrobave të përdorura në qytetin e Shkodrës, duke djegur edhe banesa aty pranë. Kryebashkiaku e konsideroi zjarrin më të madh të rënë në qytet, ndërsa zjarr fikset edhe nga Malizi shkuan vend ngjarje për të vënë në kontroll flakët. Një zjarr i për masave të mëdha përfshiu tregun e rrobave të përdorura të qytetit të Shkodrës. Shpërtimi i plagëve nisi rreth orës 18:55 minuta në lagjen Qaf Hardi në qytetin Verior. Përveç tregut, flakët përpinë edhe disa banesa aty pranë. Zjarfiksit e Shkodrës shkuan të parët në vend ngjarje bashkë me forcat e rendit. Ata nuk e fituan dot të vetëm betejën me flakët, ndaj u desh ndërhyrje edhe zjarfiksve nga malësi e madhe, e madje edhe nga ulqini. Dërsa rrjetet dendura të tymit përhapëshin në qytet, Ministri i Brendshëm Tauland Balla tha se në operacion për të vënë situatën nën kontroll, angazhoi edhe një helikopter i fortave të armatosura. Dërsa zjarfiksit hidhnin ujë nga të gjitha anët, disa të moshuar larguan nga vendi i ngjarjes me auto, ambulanca me shenja asfiksie. Nga gjitha kjo situatë pati edhe një lajm të mirë. Sipas dominierës që tashi situata e zjarrit është nën kontroll. Por ndërhyrja në terren pati edhe vështirësi të tjera. Zjarfikset nuk kishin mundësi të futeshin, kur gjithë kjo katrahu banistike e zonës, mendoj se ka qenë një shqetësim i madh. Pas më shumë se një ore gjysmë në betejë, zjarfikësit të ndihmuar edhe nga emergjenca civile arritën të vënë në kontroll zjarrin që përpiu gjithçka. Shkaqet e gjithë kësaj situate që vuri në lëvizje shumë struktura vendore e shtetërore ende nuk dihen. Sot efektivët e policisë së shtetit përgjatë 3 muajve të verës në sezonin turistik do të punojnë 12 orë në ditë. Çdo vit për mbarvajtjen e sezonit turistik në zonat bregdetare, dërgoheshin efektiv nga Tirana për shërbime gjatë sezonit turistik, por këtë vit nuk do të ndodhë kështu. Efektivët në gjithë vendin do të punojnë 12 orë në ditë për të përballuar sezonin turistik. News 24 mëson se me urdhër të drejtorit përgjithshëm policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku është hequr kufizimi pagesës orëve shtesë, ku efektivët pagueshin vetëm 16 orë shtesë në muaj. Tashmë, përgjatë 3 muajve, efektivët do të paguhen për të gjitha orët shtesë, ku në një muaj do të paguhen përveç pagës edhe 104 orë të tjera shtesë. Urdhri i firmosur nga drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku hyn në fuqi nga data 15 qershor deri më 15 shtator. Po ashtu më datë një korrik hyn në fuqi edhe rritja e pagave për punonjësit e policisë dhe do t'u paguhen edhe 6 muajt e parë të vitit 2024 lekët e ushqimeve dhe sipas Ministrisë së Brendshme, nga një korriku lekët e ushqimeve efektive do t'i marrin çdo muaj. Zhvillimet nga rajoni, policia e Kosovës njoftoi se ka konfiskuar një sasi armësh gjatë një operacioni në veri të vendit, të cilat sipas saj
lidhen me dy pjesëtar të grupit që kreu sulmin e 24 shtatorit vitit kaluar në fshatin Banjsk, ku vra një oficer i policisë dhe tre sulmues të armatosur. Ministri i Punëve të Brendshme, Xhelal Zveçla, shkroi në rrjetet sociale se në veri të vendit janë konfiskuar sërish armë, eksplozive, municion dhe kjo sipas tij, fal vigjilencës së shtuar të institucioneve dhe vendosmërisë për azgjësimin e secilit element kriminal dhe tendencës destabilizuese që vjen nga Beogradi. Policia tha se operacioni është kryer në bashkëpunim me Agjencinë e Zbulimit dhe përgjatë janë konfiskuar 30 granata shpërthyese, armë të gjata, revole, fishek dhe pajisje të tjera. Kjo është hera e dytë brenda javës që policia e Kosovës zbulon arsenal armësh në veri të vendit. Autoritetet i kanë lidhur këto arsenale me Marian Radojevic dhe Zharko Zvetkovic, që të dy persona që janë në kërkim për rastin e Banjskës. Ne konsiderojmë që ky armatim dhe këto pajisje gjenden aty për një kohë më të gjatë, tha gjatë një konference shtypi zëvendës drejtori policisë në Mitrovicën e Veriut Veton Elçani. Shkojmë në Rusi, presidenti i Rusisë Vladimir Putin ofron armë pushimi me Ukrainën duke vendosur dy kushte. Këto deklarata presidenti rusi bëri në një kohë që udhëheqësit e 7 vendeve më të industrializuara u takuan Itali dhe vendosën 50 miliardë euro për Ukrainën. Presidenti rus Vladimir Putin ofroi të premten armë pushim në Ukrainë dhe nisjen e bisedimeve nëse Kievi fillon të tërheqë trupat nga 4 rajonet e Ukrainës, të aneksuara nga Moska në vitin 2022 dhe heqen dorë nga planet për antarësimin në NATO. Një marrëveshje e tillë duket e papranueshme për Kievin, i cili dëshiron të bashkohet aleancës ushtarake dhe ka kërkuar që Rusia të tërheqë trupat nga gjithë territori i Ukrainës. Do t'i ndërmarrim këto hapa në mënyrë të menjëhershme, tha Putin, në një fjalim të Ministrisë së Jashtme Ruse në Moskë. Këto deklarata presidenti rusi bëri në një kohë që udhëheqësit e 7 vendeve më të industrializuara të botës u takuan në Itali, ndërsa Zvicra po përgatitet të presë shumë udhëheqës botror, por jo nga Rusia, në një takim ku do të diskutohet mbi hapat e parë drejt paqes në Ukrainë. Putin tha se propozimi i tij synon zgjidhje përfundimtare për konfliktin në Ukrainë dhe jo ngrirjen e tij, dhe theksoi se Kremlini është i gatshëm të fillojë negociatat pavonesë. Ndër të tjera në kushtet për vendosjen e paqes, udhëheqësi renditi kërkesën që Kievi të mos ketë armë bërthamore, të kufizoj forcën ushtarake dhe të mbrojë interesat e popullsisë rusisht folëse në Ukrainë. Të gjitha këto duhet të jenë pjesë e marrëveshjes themelore ndërkombëtare dhe të gjitha sanksionet perëndimore kundër Rusisë duhet të hiqen, tha Putin. Ne po bëjmë thirrje që ta lëmë pas këtë periudhë tragjike të historisë dhe për të rikthyer hapasapi unitetin mes Rusisë dhe Ukrainës dhe Evropës në përgjithësi, tha ai. Këto komente shënuan një rast të rrallë në të cilin Putin parashtroi qartë kushtet e tij për përfundimin e luftës në Ukrainë, por nuk përfshin ndonjë kërkesë të re. Kremlini ka thënë më parë se Kievi duhet të njohë kontrollin e Moskës mbi territor dhe të heqë dorë nga synimi për antarësim në NATO. Rusia nuk kontrollon plotësisht asnjë nga 4 rajonet që aneksoi në vitin 2022, por Putin këmbgulit të premten se Kievi duhet të tërhiqet plotësisht prej tyre dhe në thelbi ta dorëzojë Moskës sipas kufive të tyre administrativ. Ukraina refuzon kushtet e Putinit për armë pushim. Presidenti Ukraina Zelenski tha se ofertës së presidentit rus për armë pushim nuk mund t'i besohet dhe se ai është një Hitler, ndërsa sekretari amerikan i mbrojtjes deklaroi se Putin nuk është në kushte që të vendosë kushte për t'i dhënë fund luftës. Putini është si Hitleri, atij nuk mund t'i besohet, deklaron presidenti Ukrainas Volodymyr Zelenski. Duke ju referuar fjalëve të presidentit rus, sipas të cilit Moska do të pushojë më njëherë zjarrin dhe do të jetë gati për negociata vetëm pasi Kievi të ketë tërhequr trupat e tij nga territoret ukrainase të aneksuara. Në të njëjtën linjë ishin edhe Shtetet e Bashkuara. Presidenti rus Vladimir Putin nuk është në gjendje të bëjë kërkesa ndaj Ukrainës për të dhënë fund luftës, tha të premten sekretari i mbrojtjes i SBA-s Lloyd Austin, teksa pretendonte sukseset ushtarake të Kievit në përballjen me pushtimin në shkallë të plotë të Moskës. Putin tha më herët se Rusia do të jepte fund luftës në Ukrainë vetëm nëse Kievi pranon të heqë ambicjet e tij për antarësim në NATO, të dorëzojë të 4 provincat e pretenduara nga Moska dhe të kryejë demilitarizimin. Pas 3 vitesh luftë, Rusia kontrollon gati 1/5 e territorit të Ukrainës. Kjo e fundit thot se paqja mund të bazohet vetëm në tërheqjen e plotë të forcave ruse dhe rivendosjen e integritetit të saj territorial. Austin shtoi se vetë Putin mund të jap fund konfliktit duke hequr trupat nga territori sovran Ukrainës. What they must do to bring about a peace. I think
në Zvicër për një samit që synon të ushtroj presion Rusis për t'i dhënë fund luftës së saj në Ukrainë. Në samit nuk merë pjesë Rusia dhe aliati i saj kryesor Kina. Bizetimet pritet fokusohen në shqetësimet më të gjërat shkaktuara nga lufta, si siguria ushqimore dhe bërthamore. Udhëheqësit botëror mblidhen sot në Zvicër për të marrë pjesë në një samit që synon të ushtrojë presion Rusisë për të dhënë fund luftës së saj në Ukrainë. Në samit nuk merr pjesë Rusia dhe aleati i saj kryesor Kina. 10 aleat të Ukrainës kanë konfirmuar pjesëmarrjen në takim, por Kina po qëndron larg samitit pas vendimit të Rusisë për të mos marrë pjesë me arsyetimin se kishte hedhur poshtë këtë event si humbje kohe. Pa Kinën, shpresat për izolimin e Moskës janë zbehur. Lufta në Gaza midis Izraelit dhe Hamasit e ka larguar vëmendjen nga Ukraina. Bisedimet pritet të fokusohen në shqetësimet më të gjëra të shkaktuara nga lufta, si siguria ushqimore dhe bërthamore, dhe një drafti deklaratës përfundimtare identifikon Rusin si agresore në konflikt, thanë burimet për agjensinë e lajmeve Reuters. Presidenti Rus Vladimir Putin tha të premten se Rusia do t'i jap fund luftës në Ukrainë vetëm nëse Kievi pranon të heqë dorë nga ambicet e tij për antarësinë në NATO dhe të dorëzoj tërësinë e 4 provincave të pretenduara nga Moska në lindje të Ukrainës, kërkesë që Kievi e refuzoi pa humbur kohë. Kushet e Putin, me sa duket, pasqyruan besimin në rritjet të Moskës se forcat e saj kanë në kontrol luftën. Rreth 90 vende dhe organizata janë angazhuar për mbledhjen dytitore që do të zhvillohet në Burgenstock, një vend pushtim në Zvicrën qendrore. Zëvendës presidentja e SBA Kamala Harris dhe liderët e Francës, Gjermanisë, Italisë, Britanisë së Madhe, Kanadas dhe Japonisë janë mes atyre që do të marrin pjesë. Sipas Reuters, India, Turqia dhe Hungaria, të cilat mbajnë marrëdhënie më miqësore me Rusinë, pritet gjithashtu të jenë të pranishme. Në këtë takim Shqipëria përfaqësohet nga presidenti i Republikës Bajram Begaj, ndërsa Kosova nga presidentja Vjosa Osmani. Zyrtarët evropian pranojnë privatisht se pa mbështetjen e aleatëve kryesor të Moskës, ndikimi i samitit do të jetë i kufizuar. Përfundoj me një paralajmërim të fortë kundër mbështetjes që jep Kina makinerisë së luftës së Rusisë, samiti i G7-s në Puljet, Italisë. Sipas deklaratës, mbështetja ushtarake nga Pekini për Moskën po i mundson Rusisë të vazhdoj luftën e saj të paligjshme në Ukrainë. Krerët e vendeve të G7-s përfunduan takimin e nivelit të lartë me paralajmërimin më të fortë të bërë deri më tani ndaj Kinës, duke deklaruar se mbështetja ndaj Pekinit për bazën e industrisë ushtarake të Moskës, po i mundëson Rusisë të vazhdoj luftën e saj të paligjshme në Ukrainë. Udhëheqësit e G7-s ranë gjithashtu dakord me propozimin e presidentit amerikan Joe Biden për t'i ofruar Kievit 10 miliarda dollar kredi, që do të shlyhen nga interesat e krijuara nga pasuritë ngrira të Rusisë që gjenden në institucionet financiare perëndimore. Kryeministria italiane, njëkohësisht organizatore e takimit të nivelit lartë, Giorgia Meloni, tha se kemi arritur një marrëveshje politike për të ofruar 50 miliard dollar mbështetje të mëtejshme financiare për Ukrainën deri në fund të vitit. Udhëheqësit e vendeve demokratike më të pasura të botës thanë se janë të angazhuar për t'ia shtuar Rusisë kostot e luftës, duke kërcënuar me vendosjen e sanksioneve të mëtejshme ndaj atyre që ndihmojnë Moskën në shmangin e sanksioneve. Komunikata përmban gjuhën më të fortë të përdorur deri më tani ndaj Pekinit, duke reflektuar kështu zhgënjimin e presidentit Joe Biden me rolin që po luan Kina në fuqizimin e makinerisë së luftës së Rusisë. Pekini po i ofron Rusisë teknologjinë për të prodhuar armë, deklaroi presidenti Biden të njëjtën në mbrëmje gjatë konferencës së përbashkët për shtyp me presidentin Ukrainas Volodymyr Zelensky. Udhëheqësit e G7-s të mbledhur në Puljet të Italisë vënë në dukje rrezikun që paraqet Kina për sigurinë e ekonomisë globale, përfshirë mbi prodhimin e makinave elektrike dhe praktikat e tregtisë dhe investimeve në vendet në zhvillim. Udhëheqësit e G7-s u zotuan për një inteligjencë artificiale të sigurt dhe të besueshme dhe mirëqeverisjen e inteligjencës artificiale, duke nxitur gjithë përfshirjen dhe duke zbutur rreziqet për të drejtat e njerëzit dhe nga fragmentimi i kuadrit qeverisës. Grupi G7-s gjeti një aleat të pazakont Papa Franceskun, i cili mbajti fjalimin mbi etikën e inteligjencës artificiale në një seancë speciale me udhëheqësit. Gjatë samitit, udhëheqësit u angazhuan për të trajtuar shkakun rrënjësor të emigrimit
menaxhimin e kufive dhe luftimin e kontrabandës së emigrantëve. Krerët e G7-s riafirmuan gjithashtu mbështetjen për propozimin e fundit të armpushimit në Gaza. Presidenti Biden tha të njëjtën se nuk ishte i bindur se do të arrijej së shpejti një pauzë në luftime dhe se Hamasi ishte përgjegjës për vonesën. Në ndjekim tani deklaratën e antarit kryesisë së Partisë Demokratike, zotit Belin Kolliçi. Nimi një arsye ka patur mbase divergjenca me ne gjatë kësaj periudhe për të përbashkët. Nëse kemi një qëllim përbashkët, nëse kemi një kundërshtar përbashkët, nëse ne kemi kundërshtar politik Edi Ramën, pa diskutim betejën e kemi me Edi Ramën dhe duhet jemi të gjithë bashkë. Nëse më pyesni personalisht për preferencat e mia, sigurisht Dysha Nali Basha nuk do e preferoja të vinte në PD-të se në përgjegjës për atë që ndon PD-të. Por, kjo është momenti ime personal, nuk flas këtu si zyrtar, flas si Belin në atë moment. Por, është momenti që të mbyllim kapitullin që me shumë mund dhe djerës e arritëm dhe të vazhdojmë betejën. Ju e keni parë që si në përmet, si në këtësyrë, si ku do në Shqipëri, në 14 maj 2023 Edi Rama i voli zgjedhjet. Kandidatët e ti për kryetar bashkije i vodhën sjedit. E dhishme ka qenë për këtësyrën, se i kundi vetë me 82 vota, edhe është e kuptuashme edhe një nga rësyrë se pëse e humbëm, por Edi Rama bërë atë që ditë bëjë, sërish vodhë i vodhë, edhe në këtësyrën. Atë model që ne përmundohemi të japim në Tiranë, ku kemi jurë një betej pak thim me hajdurin më të matë që ka prodhuar në njerë vëndin që quat e rion vedijaj, në atë betej duhet ashtrim kudo. Një pyetje bëra kur erdha sot në mëngjes, në kafe që po takoja disa qytetarë për Metet, që ore për çfarë flitet në bashki këtu, çfarë diskutohet, asgjë nuk e dinë ta dikush, në një zyrë me dyqarike ulen tet veta. E vetmja gjë që ka bërë kryetari i partisë, kryetari i bashkisë, që ka marr bashkinë, ka mbi tre fishuar stafin në bashki. Ndërkohë asnjë investim për Metet, asnjë projekt, asgjë e re për Metet, asnjë vend punë për të rinë në Metet, ndërkohë që qyteti boshatiset. Ky është një problem që ndodh kudo, jo vetëm për Met, jo vetëm Kërcyr, por në gjithë Shqipërinë. Dhe mentaliteti i tyre është që pa diskutim t'i japim një copë rrogë qytetarëve, t'i varfrojmë, t'i bëjmë mendojmë për bukën e gojës, të mbushim barkun, që mos kenë kohë të mendojmë për politika të mëdha, mos merren me Edi Ramën, mos merren me bashkinë, mos merren me qeverinë, por ta kenë vetëm kenë mbietesa. Jo dashurmi shqiptarët meritojnë më shumë, gjithë qytetarët shqiptar meritojnë më shumë, përfshi edhe socialistët ndershëm. Se mos harroni që edhe këto betejë që ne kemi nisur dhe që po i bëjmë edhe në Tiranë, se besoj e keni ndjekur, nuk i kemi tha edhe socialistët ndershëm, edhe qytetarët ndershëm. Megjithatë, sot nga ky takim, që është edhe i pari që bëhet pas zyrtarizimit dhe përfundimit të çdo debati për Partisë Demokratike, unë do t'ju bëja një thirrje të gjithëve. Që me atë qëndresë që keni ndetur fort, që keni qëndruar fort në këto tre vite, të vijojmë betejën me Edi Ramën. Edi Rama është një keqe e madhe e këti kombi. Është një model i cili për herë të parë ka inkriminuar çdo qelizë të qeverisjes, të pushtetit qendror, të pushtetit lokal, të administratës publike. Dhe për herë të parë ne kemi në burgjet e vendit reparte të ndara. Në një repart që ndrojnë drejtues ish ministra, ish deputet, ish drejtues të administratës publike, në repartin tjetër janë kryetarët e bashkive dhe drejtuesit lokal. Këtë që i ka bërë Edi Rama Shqipërisë, nuk e ka bërë askush. Ndaj, del detyre jona që të bëjmë bashkë dhe të fillojmë me një herë punën, sepse me të vërtet ka qenë një augur i mirë kjo që ndodhi, por duhet kuptojmë që jemi shumë afër zgjedhjeve. Të fillojmë punën për përballje, për betejë dhe për t'ia rikthyer Shqipërinë shqiptare. Faleminderit për pjesëmarrjen tuaj. Ndoqëm antarin e kryesisë Partisë Demokratike Belin Kolliçi në takimin me strukturat që Partia Demokratike po zhvillon në qytetin e Përmetit. Kjo ishte gjithçka në fakt e përgatitur për këtë edicion informativ, por mos harroni për informacionet më të fundit mund të shkoni në balkanue.com për të informuar me ngjarjet më të fundit nga vendi nga bota në Korale. Bashkëndemi këtu, mirupafshim.